Replik ministre. Falënderit kryesues, të nderuar deputet, të nderuar qytetar, tash të mund theksua fakti se në Ministrinë e Punëve të Brendshme ka rritje të buxhetit për 97% në Agjencinë e Menaxhimit të Emergjencave, për Policinë e Kosovës 17%, për Agjencinë Sheshërisë e Informacionit 16%, dhe kështu me radhë në agjensi tjera. Totali në investimet kapitale është 5.8 milion, dhe më thonë rritje prej 3.8 milionësh në AME. Në Policinë e Kosovës, buxheti në investime kapitale është 21.7 milion, për dallim për vitin 2023, kur ka qenë 12.6 milion euro. Pa haru faktin se kemi pas diku 9 milion euro shtes të miratuara nga qeria për investime në pajisjet policore për operacione speciale të cilat tashtë më janë realizu. Në qështjen e sigurisë kibernetike, ne kemi planifikuar 4.5 milion investime kapitale në ASHI, që janë 700.000 euro më shumë se sa në vitin para prak. Tek Agjencia Kosovës për Forenzik, totali i buxhetit për Agjencinë Kosovare të Forenzikës është 1.7 milion euro, që i bje edhe rritje në investimet kapitale për pajisje laboratorike dhe automjetet të specializuara në 370.000 euro. Në 13.000 euro në ndërtimin e objektit. Regjia, vazhdoni kohën ministrit, përfundon fjalën. Duhet edhe njëherë ta theksoj dallimin midis 2023-s tek Policia Kosovës, me qenë se u përmend Policia Kosovës. Në vitin 2023 në buxhet kanë qenë të parapome 12.667.000, kurse në vitin 2024 parashien 21.707.000 euro. Kjo është rritja më e madhe ndonjëherë. Pa haru investimet e deritanishme, të cilat janë substancialisht të dallueshme përkundrejt estimeve të mëhershme që janë bërë në Policinë e Kosovës. Jemi dëshmitar, të nderuar deputet dhe qytetar, se patjetër që ka probleme, pra patjetër që ka nevoja të shtuara, por kur më herët këtë standard, këto pajisje, këtë investim, Policia Kosovës nuk e ka gëzu më shumë se sa vitin e kaluar dhe se sa që planifikohet për vitin e ardhshëm. Faleminderit.